avokat, po të shikoja që doje ndoshta të përfshiheshe në diçka, ndoshta edhe nga eksperjenca juaj. Atë thjesht duhet të kemi parasysh diçka, si vrasje me paramendim, si vrasje për shkak të marrëdhënieve familjare, për shkak se ka ndodhur në familje, kemi të bëjmë për veprën penale për shkak të marrëdhënieve familjare. Nuk kemi të bëjmë me paramendim. Paramendimi kërkon shumë element të përbashkët në unitet me njëra tjetër, që do thotë plani, strategjia, mënyra se si do fshehin viktimën dhe gjitha këto, por kur kemi të bëjmë jo persona që janë familjes, këtu neni jon, kodi jon penal parashikon një nen të posaçëm për familje, mbrojtën e institucionit të familjes. Okej. Okay. Pra, në fillim nuk mund të klasifikohet si vrasje me paramendim. Me paramendim, për shkak se duhet të kemi rrethana të tjera, jo vetëm këto rrethana. Ndërsa në etik, pra nga ana juridike thoni ju, megjithatë ne po bënim një analizë. Po, ajo është e mirë për shkak të çështjeve sociale, pra çfarë ka ndikuar. Paramendimi apo tek plani këto, këto janë çështje sociale. Ndërsa ligjore ne themi që kur bëjmë akt akuzën, akt akuza është paraprake. Pra, këtë që vendos prokuroria vendos vetëm për të marrë një masë ndaj personave të cilët kanë kryer vepra penale.